Anilan, Anila Oxhën, e cila sapo ka dalë nga seanca që është mbajtur ku është dhënë edhe masa për dy vëllezrit. Anila, mirëdita, të lutem nëse mund të na njohësh me masën që është dhënë dhe se çfarë kanë thënë ata vetë gjatë kësaj seance. Përshëndetje, në fakt ka përfunduar seanca me dyert të mbyllura e mbajtur nga gjyqtari i dhomës penale të Tiranës, zoti Dritan Hallunaj, i cili mbasi ka të dëgjuar pretendimet e të dyja palëve, edhe të prokurorit të Tiranës, edhe të avokatëve mbrojtës, ka vendosur arrest me burg ndaj dy vëllezërve Dukaj dhe konkretisht Shkëlqim Dukaj dhe Florian Dukaj. Të dyja ta, por edhe të përfaqësuar nga avokatët mbrojtës, kanë kundërshtuar provat dhe konstatimin e grupit hetimor që ngre dyshime për akuzën e vrasjes me paramendim në dëm të shtetasit Eduard Reçi, 52 vjeç, i cili u vra në datën 13 mesnatën e 13 nëntorit në Tiranë, në afërsi të banesës së tij. Sidomos, efektivi i policisë Shkëlqim Duka ka kujtuar dhe njëherë detyrën e tij si oficer policie dhe karrierën e gjatë, ndërsa kanë hedhur poshtë qëndrimin e prokurorit të çështjes dhe prokurorit të Tiranës, duke thënë se nuk janë ata autorët e kësaj ngjarje të rëndë. Por nga ana tjetër, prokurori i çështjes ka veçuar në gjetjet e tij dhe ka konstatuar se bazuar në një eksperiment hetimor, rezulton dhe ka dyshime se të dy vëllezrit qëlluan me armë zjarri, njëri prej tyre si dyshuar kryesor është efektivi i policisë të komisariatit numër 2 Shkëlqim Duka, i cili konsiderohet si personi i cili mund të ketë qelluar me armën e zjarrit, mbasi ata kishin konflikte me Eduard Reçin për një trual që gjendet në afërsi të rrugës Elbasanit këtu në Tiranë, dhe duke qenë se sipas tyre i ndjer, pra sipas gjetjeve, më falni, të prokurorisë i ndjeri po bëi gati që të ndërtonte një pallat dhe po negocionte, nuk kishte gjetur marveshje me dy vëllezrit që sa kaq kishin gjithashtu dhe ushtronin aktivitetin mbasi zotëronin edhe një lokal. Ndërkohë që përpos eksperimentit hetimor të kryer nga Prokuroria e Tiranës dhe në mënyrë veçantë nga Policia Shkencore e Tiranës, pretendohet gjithashtu nga blut e kryeqytetit se disponojnë edhe një kamera sigurie të vendosur dhe që gjendet në objektin privat hotel prej nga ku në katin e dytë të shkallëve të pasme është qëlluar me armë zjarri. Ka njësër dokumentash me distyre jo vetëm sekuestrimi i një arme që është e llojit Kalashnikov dhe që konsiderohet e dëmtuar, por që sidomos ajo nuk është arma me të cilën u qëllua dhe u mori jeta Eduard Reçit. Ajo është një arma e cila dyshohet që e ka marrë jetën biznesmenit Reçi, dyshohet se është një pushkë e prodhimit çek. Ndërkohë që nga kqyrjet në pajisjet kompjuterike të sekuestruara në tre objekte që zotëroheshin nga dy vëllezrit Duka dhe konkretisht në një garazh, në një lokal dhe në ibanez, thuhet gjithashtu zyrtarisht se janë sekuestruar edhe 6 pajisje silenciator, edhe po ashtu një armë që nuk është arma e krimit dhe të dhëna të tjera, midis tyre edhe një lek që konsiderohen si të dhëna me interes për këtë hetim dhe për këtë ngjarje e cila ishte sidomos u konsideruan orë të para si e sofistikuar dhe u bë shkak që për orë të tëra mbas eliminimit dhe vrasjes së Eduard Reçit, vendi i ngjarjes të konsiderohej një skenë krimi dhe për këtë arsye u mbajti rrethuar me shirit të policia Moskalo, derisa shkryer dhe eksperimenti hetimor për të përcaktuar së pari kaun prej nga u qëllua e mëtej edhe të dhënat të tjera të cilat konsiderohen si sekret hetimor, edhe për këta arsye do të duhet që ne të presim gjykimin e themelit për të parë se cilat janë këto dhëna që Prokuroria e Tiranës i konsideron se nuk duhet ndalë me publikun. Nila, vetëm të të bëj një pyetje për para se të të falenderoj. Është dhënë masa e të tjerë detajet i ndave me ne, por the se ka video edhe nga ambjentet e shkallëve në Mosgaboj ku duket personi që ka qëlluar, a duket ai me fytyr apo është thjesht një person që vjet re që godet? Pra cilat janë videot, po themi, pak a shumë. Kam përshtypjen se Anila nuk më dëgjon, mirë, për pak çaste, për pak sekonda do e kem Anilën. Nëse mundet regjia, okay, më konfirmoni në moment që ajo na dëgjon. Po, ka një shkëputje me Anilën. Mirë, për pak sekonda do ta kemi Anilën. Okay, jemi Anila.
Jemi okay, jemi okay. E pati një shkëputje. Ja, okay, jemi okay. Shiko Anila, po të pyesja, më bëre një përshkrim dhe përmbledhje të gjithë asaj, edhe në fakt nuk do doja të kalonim në përsëritje. Vetëm më shpjego një detaj. Për çfarë videosh bëhet fjalë që i posedon policia? Sirela, në fakt, sa përsërim linja ra, sepse ne jemi në ambjentet e gjukatës, dhe kjo gjukat ku unë po raportoj aktualisht, është shumë afër ambjenteve të paraburgimit 313, që ka disa pajisje valë blokuese dhe vazhdimisht, kjo është një problem teknik që ne hasim edhe në transmitimet tjera që lidhet me masat e sigurisë institucionit penitenciar për të blokuar komunikime telefonike, sidomos të individve që kanë statusin e të paraburgosurit dhe që mund të tentojnë që të fusin pajisje aparate telefon në ambientet e burgjeve që dihet që është një pajisje që nuk lejohet. E për të përgjigjur pyetjes tuaj, bëhet fjalë për një kamera sigurie të vendosur në e para që dyshohet se konsiderohet si provësht, një kamera sigurie që është marrë dhe administruar nga grupi hetimit dhe departamenti për hetimin e krimeve kundër jetës, që ishte vendosur në një nga subjektet private, një hotel që është afër vëndit ku vra Eduard Reçi, dhe që konsiderohet se aty të regohen disa nga lëvizjet e të dyshuarve kryesor. Kujtoj këtu, ndërkohë se gjatë orëve të para të veprimeve hetimore, policia ka sekuestruar një seri të gjatë kamerash sigurie në territor për të parë lëvizjet personave të dyshim, të cilët mund të shfaqeshin në këto pamje filmike ose duke u afruar drejt vëndit për qëlluar, ose mëtej edhe duke u larguar, dhe diçka e tillë nuk është konstatuar. Ajo që unë dhe pare në përsëritje është fakti se ishte eksperimenti hetimor që së pari tregoi këndin prej nga ku ishte qelluar okay. Marrë zjarri dhe aty pasaj oficerët janë fokusuar për të gjetur gjurmë të tjera të dyshuarve. Por që është më rëndësishme, është fakti që konflikti midis Reçit dhe autorëve të dyshuar, të cilët vazhdojnë dhe këmbgulin se nuk janë ata personat që kanë kryer vrasjen, është një konflikt i njohur dhe i bër madje publik i njohur edhe nga të afërmit e viktimës, të cilët ndërkohë kanë treguar edhe orët e fundit të jetës së tij që shfaqur i pashqetësuar sipas tyre, dilte krejt lirsh, madje administronte edhe ambientet përreth, sepse ai kishte qenë një nga ndërtuesit e një pallati aty ku ndodhi ngjarja dhe konflikti dihej nga të gjithë dhe kjo ka bindur ndërkohë grupin e hetimit se do duhet të rrëzonin pistat e tjera që ishin ndërkohë në qarkullim dhe po trajtoheshin nga oficerët e hetimit të krimeve dhe të fokusoheshin tek personat me të cilët ditët dhe muajt e fundit Reçi ishte përplasur dhe kjo i pasaj mëtej lecoi pikërisht drejtimin e hetimeve sepse grupi hetimit, kur pati një bindje të plotë se do duhej që të kryenin dhe të ushtronin kontroll edhe në lokalin që është afër vendit ku vra Eduard Reçi, po edhe në subjekte tjera që posedoheshin prej dy vëllezërve, kanë marrë një mandat kontroll banese nga gjykata e Tiranës, që ju ka dhënë kartën jeshile grupit të prokurorisë për të kryer kontrole, prej nga ku u gjetë dhe u gjetën të dhëna me interes për hetimin, por që sto qoftë, ajo që është më e rëndësishme në këtë hetim është arma me cilën është qelluar, që pretendohet se është një pushkë e cila nuk është gjetur ende, pavarësisht pushkë prodhim çek, më the. Të oficerëve të policisë. Po, okay. Dyshohet që Eduard Reçi është qelluar me një pushkë prodhimi i çek. E kuptoj qartë. Edhe je totalisht e justifikuar edhe për serimin e ndërprerjes së linjës, sa është zonë shumë e izoluar nga valët ajo atje. Faleminderit shumë Anila. Edhe për gatishmërinë, nëse sa po ka përfunduar dhënia e masës. Shumë faleminderit. Mirë, ishim me kolegen Anila Hoxha.